Do doja ta diskutoja pak me zotin Birani, si kryetari shoqatës së naftëtarëve të Kosovës. Ju si reflektoni çmimin e cili vjen nga bursa, ose që ndihet në bursë të çmimit të naftës në Kosovë? Saj, për këtë derivatet e naftës në Kosovë, për afërsisht sot sillen në Kosovë, 1 liter dizel, 1,29 €, në tërsa 1 liter benzin, 1,26 €. Dhe ne në Kosovë tregu është i lirë dhe i hapur, si pas pushtetutës, kur dihet se në shtetin shqiptar anë dhe në Kosovë ka pika karburanti egzakt enorm shumë. Dhe nuk e ka një me 6.000 të cilin ka ka shumë pika karburantit për investitorët e huaj, por unë mendoj se qytetarët tuan prap se prap janë duke u furnizuar me çmimet më të lira në region. Përveç Macedonisë Veriut, e cila ka akcizën për 22 cent më të lirë se ne, ndërsa Kosova për shtetet tjera është lidere për çmimin e naftës që ka çmimin më të kapshëm dhe më të lirë. A diskutoni ju për shumë, ose i shini si që një referencë e këto të Shqipërisë? Ne i shohëm gjitha shtetet, ne i përsillëm çdo ditë çmimet ku janë, si sillen berzat, çfarë çmime, po berzat pak më herët ju përsillën në emision duke thonë se më shpejt po hyp, ma letë po, ma me vështërsi po zvretë, është fakt i gjallë se të gjitha bizneset kanë stoqe, e merë qmime me një qmim shumë të lartë dhe zbretë qmimin berzë, reflektonë mas 2-3 dite, ajo është e ditëshme dhe është shumë normale dhe qytetarët nuk duhet të bëjnë panikë pse s'po zbretë me herë, ajo se ka mundësi. Po të një po vonon në muaj, në Shqipëri vonon me muaj, sepse Romina po thoshte që në fakt çmimi në bursë është ulur që në shtator dhe sot jemi në dhjetor që ka lëvizur vetëm 10. Po, jetë dëgjoj. Lek. Te ne me përgjësi plotë them se te ne reflekton mbrana 2 ditë është 100% gjithmonë qytetarit ne mundohemi se o konkurenca e madhe shumë pika karburanti ti ofrojnë çmimin sa më të lirë, ta joshum se nëse sot një kompani ka çmime shumë më të lartë, qytetari dhe konsumatori na e humb. Kështu që tregu është tepër i egën në Kosovë, ka shumë pika karburanti dhe kjo ja mëson qytetarit ta furnizon me çmimin më të mirë dhe më të lirë atë ku ka. E qartë, kur ju thoni që ka shumë pika karburanti, ka shumë kompani të ndryshme apo ka thjesht në sasi krahasuar në raport me numrin e banorëve? Jo, ka kompani të ndryshme. Ka kompani të ndryshme asnjë. Gjë që ndryshon nga Shqipëria? E keni si me to? Ata jena një brumi njejtë, saj përket pikave të karburantit është njejtë, si në Shqipëri, si Kosovë. Po si ka mundësia dhe që ju e mbani 1.26, 1.29, ne ndërkohë e kemi... 1.9. Mundësia është kjo, thjesht, ne kemi të vëshën, kemi akcizën dhe transportin. Kështu të vëshën, ne kemi 18%, akcizën 36.5% dhe 2 cent. Kur më lidhen këtu, bojnë 56 cent. Plus molli cili blehet në Shqipëri nga Gega Öl apo Kastrati, nga shtetet e Emirateve të ndryshme, vjen edhe 67 cent, këtu vjen për afërsisht sot 1,29, 1,30 me mosh fitimit. Kështu që qytetarë tonë dhe Shqipëris, ne mund të themi lirisht se shumë nga Shqipëria furnizon të ne në Kosovë, na e mundëson që ti shërbim sa ma lirë dhe me mirë edhe... Pa shiko, vjen nga Shqipëria, për të furnizuar në Kosovë? Po, po, ka shumë. Ku e ndjeni më së shumti, është zona e Kuksit, apo? Unë, na jem në Kosovën qendrore, na jem në Prishtinë, rreth Prishtinës, po së kem plot klient nga Shqipëria, të cilët janë kënaqur me shërbimet, me çmimin dhe me kualitetin.